Kryeministri i vendit Dimitar Kovacevski është i bindur se do të bëjë ndryshime ligjore për personat në listën e zesë të SHBA-ve, të cilat do të mundësojnë ngritjen e procedurave për subjektet që janë në sanksione nga ana e SHBA-ve. Ndryshimet ligjore janë drejt finalizimit dhe do të shqyrtohen në njërën nga dy seancat e fundit të qeverisë. Si që më ka informuar njëri nga ministrat që më pjesë në punë, më ka thënë se ligjë është i finalizuar. Munda që edhe ndë njëri prej ministrave të kyqur të ja pëvareke plëtsuese, me gjithat, nëse është i finalizuar, a i do të jetë në seancën e soshme, nëse jo, më se voni të jetë në seancën e radhës, por gjithë se si ligjë do të kaloj. Koacevski shtoje se antarësimin e NATO nuk nënkupton vetën në vendosjen e një flamuri para institucioneve zyrtare, por edhe futjen e standartave, sundimin, më të matë ligjit dhe logarithënjen. Ato komunikacija... ndryshime dhe të mundësojnë edhe përfshinin e personave dhe batësve të funksioneve publike dhe në këtë mënyrë dhe të hapët hapsira, evidenca që ata kanë të ndanë me institucionet tona në mënyrë që të meren vendimet të duhur nga autoritetet për katëse. Qytetarët dhe kompanit e vendit të që përfundojnë në listat e zezat të shteteve të bashkuara dhe mbretrisë bashkuar për shkak të korupcionit dhe keqpërdorimit të pozitës zyrtare do të ndjenjë sankcionin nga autoritetet vendase. Koqo Angjushev, Orze Kamqev, Ramiz Mirko, Sasho Mjalkov, Nikola Gruevski janë vetëm disa nga personat të qikove të fundit u gjendë në listën e zezë të shëvave.